Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Celine Dion njoftohet se këngëtarja është në gjendje kritike për jetën. Gjendja shëndetësore e Celine Dion po shkon duke përkeqësuar. Vetëm pak kohë më parë u lajmërua se të gjitha koncertet e planifikuara të këngëtares së njohur janë shtyrë për shkak të komplikimeve. Së fundmi burime të afërta me yllin e muzikës kanë konfirmuar se gjendja e saj është përkeqësuar akoma më shumë. Ajo nuk mund të ngrihet më nga shtrati, të lëviz apo të ecë. Ajo vuan nga dhimbjet në këmbë, të cilat e paralizojnë. Ajo është shumë e dobët dhe ka humbur shumë peshë, një sëmundje që mund të kërkojë një rikuperim të gjatë, përcakton burimi. Nëse gjërat nuk përmirësohen, mund të jetë nevojshme të ndalet për disa muaj apo edhe një vit mbase, sepse simptomat e saj janë më shqetësuese se sa ne e pritnim. Thuhet në njoftimin. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.